Megjithse partitë politike kanë filluar në një mënyrë fushatën e tyre që para ndonjë jave, sot ato zyrtarisht e hapin fushatën me mbledhje të vogla pa shumë njerëz apo përmes konferencave të shtypit për shkak të rrethanave të koronavirusit. Maqedonia e Veriut me 15 korrik mban zgjedhjet e 10-ta parlamentare që nga pavarësia, por për herë të parë në rrethana të tilla ku masat e protokollet dhe aspekti shëndetësor pritet të mbizotrojnë procesin. Partitë që aktualisht përbëjnë koalicionin qeveritar Lidhja Socialdemokrate dhe Bashkimi Demokratik për Integrim kanë një ftohje raportesh tek sa ish kryeministri Zoran Zaev, është shprehur se do të ishte mirë për vetë BDI-n dhe shtetin që kjo parti të kalojë në opozitë. Kjo pasi Partia Shqiptare ka dalur me një propozim për kryeministrin e parë shqiptar në Maqedoninë e Veriut, ide kjo që ka hasur në kundërshtinë e politikanëve Maqedonas dhe në skepticizmin e partive të tjera shqiptare, të cilat e quajnë këtë një paraqitje populiste të partisë së Zotit Ali Ahmeti. BDI-ja e bëri të ditur sot nga prespa emrin e kandidatit të saj për kryeministër dhe ky është Naser Ziberi, ish deputet e ish ministër i Partisë për Prosperitet Demokratik dhe pjesëmarrës në arritjen e marrëveshjes së Ohrit para 19 vjetësh. Ne kemi dalë me idenë që ky vend mund të drejtohet, po edhe mund të menaxhohet shumë mirë e mirë edhe nga një shqiptar. BDI-ja në mandatin e fundit pati 10 deputet në parlamentin prej 120 vendesh. Dy partitë tjera shqiptare, Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa, kësaj radhe dalin në koalicion dhe kjo sipas analistëve mund t'i sjellë përkrahjen edhe të një pjese të pakënaqur të elektoratit të partive të tjera shqiptare, eventualisht dhe të pavendosurve. Lëvizja Besa del në koalicion me Lidhjen Socialdemokrate, ndërsa Bilal Kasami do t'jetë bartës i listës, siç quhen këtu politikanët, në krye të një liste zgjedhore në njërën prej 6 zonave zgjedhore. Partia Demokratike Shqiptare do të shkojë vetëm në zgjedhjet e 15 korrikut. Ndërkohë Lidhja Socialdemokrate shpreson të fitojë edhe votat e elektoratit shqiptar. Veç koalicionit me Lëvizjen Besa, ajo ka futur edhe disa kandidatë shqiptar në listat e saj. Partia Konservatore VMRO-DPMNE, sipas disa sondazheve, qëndron shumë afër Lidhjes Socialdemokrate. VMRO-ja nuk e pranoi me dëshirë që zgjedhjet e parakoshme të mbaheshin në rrethana të pandemisë, por mundësia e zhytjes së vendit në një krizë më të thellë institucionale dhe politike për shkak se parlamenti është i shpërndar dhe jo funksional, sakaq qeveria teknike nuk ka të gjitha kompetencat, bëri që opozita maqedonase të hyjë në garë më 15 korrik. Kryeministri i qeverisë teknike Oliver Spasovski theksoi sot pritjet për zgjedhjet e drejta dhe të ndershme. Zgjedhjet janë në zgjidhje për daljen e suksesshme nga kriza shëndetësore dhe ekonomike, duke zbatuar procesin zgjedhor me mbrojtjen maksimale të pjesëmarrësve në të, tha Zoti Spasovski. Zyrtarë të misionit të Odirit tashmë kanë arritur në Shkup dhe vëzhgues të tjerë pritet të arrijnë më pas. Fushata pritet të zhvillohet më shumë nëpër mjetet e informimit dhe në rrjetet sociale dhe në këto të fundit nuk përjashtohet shtimi i gjuhës urrejtjes. Për Zërin e Amerikës nga Shkupi, Isak Ramadani.